Antarët e riasetit të bashkisë fetare islame deklarojnë zyrtarisht se nuk kanë marrë pjesë në mbledhjen mbi bazën e të cilës gjykata themelore e Shkupit 2 ka sjellë vendim për shkarkimin e Sulejman Recepit nga kryeu i bashkisë fetare islame dhe emrimin e Skender Buzakut në vendin e tij. Deklaratat e tyre duke filluar nga Sulejman Recepi dhe antarët e tjerë janë notarizuar dhe do të përdoren si dëshmi në procedurën e ankesës ndaj vendimit të shkallës së parë. Me përgjithsinë plot morale, materiale dhe penale, deklaroj se asnjëherë deri më tani në këtë institucion dhe organin e tij më të lartë, Riasetin, nuk kam dhënë ndërheqje të parevokueshme nga pozita e rej Sulejman i Bashkisë Fetare Islame, ta Sulejman Recepi, kryetari i Bashkisë Fetare Islame. Skender Buzaku kërkon që Sulejman Recepi të largohet nga pozita dhe më pas të ankohet. Buzaku pretendon se mbledhja e Riasetit është mbajtur për pa dhënë detaje për vendodhjen, duke shtuar se antarët e Riasetit kanë ndryuar qëndrimin si pasojë kërcënimeve nga Recepi. Të gjitha aktet e brendshme janë respektuar në mënyrë demokratike. Nëse ka ndonjë ankesë, mund të bëjë ankesa private apo tjera, por sipas vendimit gjyqësor, ai duhet të lëshojë pozitën dhe më pas të verifikohet se si ka vijuar e tërë procedura, tha Skender Buzaku. Ditë më parë, Bashkia Fetare Islame shpalosi të gjitha dyshimet për të cilët tonë si janë dëshmi për falsifikimet që i ka bërë Skender Buzaku. Sipas tyre, Buzaku ka falsifikuar proces verbalin në shkrimet të antarëve të Riasetit, vullet dhe regjistrat e Bashkisë Fetare Islame, si dhe deklaratën e Recepit për dorëheqjen e tij. Vendimi i fundit i gjykatës u publikua edhe në gazetën zyrtare. Bashkia Fetare Islame një vendim të tillë e cilsoi puç, ndërsa vendimin e gjykatës e quajti të motivuar politikisht.